se cilën përmendën droga, përmendën diskoteka, thirrjet, vrasjet, fëmijët i mësojnë këto tekste përmendsh, edhe mendojnë që është në rregull, më ndodh gjithçka, edhe mu personalisht nuk më pëlqen kjo pjesë. Po tash me thonë para 10 viteve, unë kam qenë, i kam pas 17 vjetë, 18 vjetë edhe kam qenë shumë e re, edhe unë ndoshta kam dëgju ma shumë muzikë të huj, sësa tash pak e kam do ashtu rrugën të theme, tash unë e du shumë muzikën popullore edhe mundohem me këndu muzikën popullore aq mirë sa mundem. Mirë po, edhe unë vetë, po them për vete me gjithse, normalisht me ko, me mosh, shia ndran, ajo dihet, mirë po, prapë se prapë kongët popullore të mira, mbesin kongë të mira popullore edhe nuk ju hu pas njëherë lezeti, themi edhe rëndësia, po mundohemi me rujt, nuk e di sa jemi të arrit, mirë po, se di, nuk është ndoshta veç që ndron shia me mosh, te mundesh me ditë edhe vetë, gjeneratat ndrojnë, mirë po, fajnë e kanë ata që e servojnë muzikën që ne ndëgjojnë, populli ndëgjon edhe e donë. Okej, ka ndru shia, mirë po ka një arsye pse ka ndru shia. Se nuk servojnë këngë të mira në për televizione, pika e parë, gjithçka, nuk ka kur farloj policy që themi për me bo një farë klasifikimi se çka duhet edhe çka s'duhet me u servu, edhe çka duhet edhe çka s'duhet me u bo hit, është problematike kjo pjesë, se rinia ndëgjojnë kongë të cilat këndohen prej reperave, prej pop artisteve, tona artistave më të mëdhej që e mbajnë me një farë mënyre atë pjedestalin e estradës tonë, edhe këto kongë nuk i ndëgjoj unë ma, se tash e kemi arrit një farë moshe që edhe nuk na ndoshta po flasë për vete, mos ta përgjithsoj kështu, mirë po mu ma nuk më të rekin me i ndëgjuas, nuk më pëlqenë. Edhe pjesën më të madhe ty në kongëve i ndëgjën rinia jonë, adoleshentët edhe fëmijët, që është ma e keqja, edhe bashkë që ata që ndëgjojnë, audienca do me thonë, e merë një edukat në gjdo kongë, mos ta teproj mirë po nëse cilën përmendën droga, përmendën diskoteka, thirrjet, vrasjet, ajo kjo, qysh nuk e kom kry shkollën unë, tash e ma rrugën ma të madhe se ose kështu, në përkongë, përgjithsisht edhe fëmijët i mësojnë këto tekste përmendsh, edhe mendojnë që është në rregull, me ndodh gjithçka, edhe mu personalisht nuk më pëlqen kjo pjesë. Mirë po, nuk jam unë ajo që vendosi, edhe ndoshta nuk po e teproj, mirë po, nuk e di, nuk më pëlqen jashtëzakonisht kjo ndryshim shumë i madh, shumë drastik për një kohë shumë të shkurtër. Nuk e di a kam unë faj apo jo, mirë po. Pikërisht kur jemi tek tekstet, e ceke shumë mirë, ndoshta edhe këtë pjesën e filtrimit pak a shumë, se çka mundet me ju servu dhe çka mundet me pas qasje në përgjithësi fëmijët, sa dëgjojmë prapë kthehemi tek ato këngët e vjetra, në ato mund të shohim që më shumë ndoshta ka këndu dashurisë, po gjithmonë në një formë të bukur, në një formë metaforike, sot ndoshta nuk kemi edhe ashtë tekste tilla, ose sa vlerësohen ato tekste sot? Pikërisht për këtë arsye, nuk vlerësohen ato tekste, edhe është vështirë për atë arsye, po them, është vështirë me bo diçka e cila mundet me u pëlqy prej publikut, sepse ka ndru jashtëzakonisht shia, masa e madhe e pëlqen atë lloj muzike, gjuha është jashtëzakonisht vulgare, është shumë e drejtë për drejtë, se ndoshta edhe atëherë kanë këndu, ka këngë të vjetra, të cilat janë këndu kështu në mënyrë metaforike qysh e te, janë mbulu me metafora, me gjana, gjithçka që është dashur më thonë, edhe ndoshta fëmia nuk e ka kuptu, e ka këndu mirë, por nuk e ka kuptu edhe nuk ka mujt bashkë direkt me u qas tekstet kështu. E gjuha është shumë e drejtë për drejtë, sot për sot, edhe është pak problematike.